поесть, да? Эй. А? Na jedna dëvërcuva, bo, jemi se. Na të nonën, de facto. Që e mjëllë, dhe që. Te që nësi përpëllion të këhecë në vazhdimësi si mas shkollave të gjithësurë. Sa djena këtu, për pas dorëzimit të dosjeve të rradhave në gjykatën kushtetuese, edhe me motën drejtësi për viktimat dhe në agendën drejtësia 2011 të futet si çështje me prioritet zhbllokimi i gjyqësorit vendor për të shqyrtuar lëndët e viktimave të drejtësisë. Së pari, nga kushtetuesia në cilësinë e gardionit të drejtësisë, kërkojmë ta mbrojmë kushtetutën për arsye se me kushtetutën e Republikës së Kosovës, me konventat, marrëveshjet dhe principet ndërkombëtare janë shumë mirë të mbrojtura dhe të garantuara lirit dhe të drejtat themelore të njerëzit. Ndaj, përmes kushtetutës tonë, të gjitha konventat ndërkombëtare janë të shëndruara në kategorinë e rendit juridik të mbrëmshëm dhe me automatizëm paraqet obligim nga gjyqësori dhe institucionet e drejtësisë vendore të implementojnë, madje edhe me përparësi. Theksoj se, territorialisht, kompetente për gjykimin e çështjeve juridike, kurdoherë, janë gjykatat në territorin e të cilës ka ndodhur krimi. Dersa tek ne nuk është duke ndodhur ajo. Është duke ju mohuar drejta palëve padice dhe është duke ju kufizuar, respektivisht stopuar, e drejta në mbrojtën gjyqësore të institucioneve tona. Në gjykatat e shtetit shfarosës, i cili në vrau, griu, dhënoj, kalli për se vdekur i madje edhe për se gjallë. Andaj, apostrofoj se, Kosova ishtë devorcu de facto nga Serbia në vitin 1999, dersa de jure në vitin 2008, devorcë kë i njohur ndërkombëtarisht nga GND-ja. Andaj, viktimat nuk kanë se çka të kërkojnë në Beograd, por e kërkojnë drejtësinë në gjykatat tona vendore. Këtë rast kena të bëjmë me precedent. Për mes kushtetutës e kena përligju konventat e huja dhe kanë të njëjtin tretmën, si kurse të jenë ratifikuar në Kuvendin e Republikës të Kosovës. Kërkojna nga agenda drejtësia 2020, që Ministria Drejtësisë bashkarisht me leadershipin në fron, ta fusin si çështje me prioritet zhbllokimin, thash edhe njëherë, të gjykata vendore, duke arritur marrëveshjen e cila është pengesë për të abordin jurisdikcionin të. Viktimat më mjaft pritën që 20 vite, për ashtu të pyetja edhe sa do të pritur, edhe krejt në fund, theksojmë se, e tërë ajo që u tha, bullohet me kushtetut dhe me akte ndërkombëtare. Ja, në një, me principin ndërkombëtar per loki, i cili u lejon kurdohere viktimave që të drejten për kompenzim domi të kërkojnë një gjykatat vendore. Sa për informim, duke ju referuar praktikave të mira gjysore ndërkombëtare, kemi raste njëta identike të periudhave të mëparshme kohore të dëmeve të luftës, që në shtetet e tyre janë padit shtetet e huaja dhe kemi vendimet plotfuqishme. Vendimet tila kemi në Greqi, kemi në Itali, ndaj krimeve të bëra gjatë luftës së dytë
botërore, të cilat në gjitha instancat janë vërtetu, prej shkallës parë deri në gjykatën kushtetuese. Për pas kësaj, raste identike kemi edhe në shtetet më të zhvilluara perëndimore, është një rast praktik ku popujt izraelit kanë icu padinë gjykatën amerikane ndaj shtetit austriak për krimet luftës. Mirë po, shteti austriak si një shtet me një demokrati të mirë fillt, me njëherë ka marrë iniciativën dhe me ndërmjetësim kanë zgjedhë qeverinë e shteteve të bashkuara të Amerikës që të ndërmjetësoj dhe të negociohen bashkarisht kompenzimi i dëmeve të luftës. Kështu që kanë rritë një kompromis. Kja që po ndodhë në gjykatat tona është një absurditet, mos përfilje drejtësisë, imponimi politikës në vendosin çështjet gjyqësore.